histori, fjalla nkelet e veçan sa e flas për industri. Kena koka infamoze ju gjithë një nga një. E kam kingu londines, kam qyterin Elbasan me dashnore stewardess. E kam shokun në Belgjik që ka shok një eskimes. Jo në Itali Milano e ka shokun japonez. Zero shata irlandez, kam skorpion nga Amerika dhe kallashi vietnamez. Kerrin Durrës Maserati me What's up? Ku je gangster? Qysh je? Po bën. Mirë, qysh je? Mirë për zotin, çka ke bërë? Tani çka ka ndodhur me accountin tënd? Ore edhe një shpjegim. Ky nuk është akaunti im, është një shoku tim. Po. Edhe unë nuk hyj dot në akauntin tim, se s'kam kamerë. Në rregull, mos hy. Po. Edhe hyra me këtë, i thash ti, në pak akauntin. Okej, s'ka problem. Tani mirë se na erdhe, ky djema është reperi emergjent. Emergjent nuk e di, unë emergjent e ti Denis. Ç'është Denis Frasun? Denis si dur. Ç'është kemi në arti, tamam. Denis, emrin tim vetëm një tresh, D-E-3. Po e prapo unë Denis i bit, thamë. Ose Deno, kështu tras. Okej, Deno, mirë se na erdhe. Tani unë ty do të quaj reper emergjent. Reper emergjent është një kështu fjalë shumë, domethënë kuptim plot për këngëtar që hyn lojë fuqishëm ose duan të hyn lojë, a kupton? Prezantohu herë të lutem se shera parë kështu që domethënë njihemi, po nuk kemi fol tamam, domethënë sa kohë keq i ke hyrë muzikës. Unë një vit kam që janë fut muzikës. Kam pas qenë fillim shumë rrugë, si mori një producent, nga rruga më tha hajde se të të bëj artista. DSG-ja. DSG-ja, okej, bravo. Tani ti, maj mend që ti para 4 vitesh kemi folje kështu virtualisht, apo jo? Kështu. Po këtu më bur në për TikTok, mua bet klevje ndoshta. Po, edhe do thoja tani ti po i hyn muzikës se je i rrugës apo thjesht pasion, si pse vendosi domethënë. E kam pas që i vogël, dilnim kështu grupet, çunash në lagje, dilnim bënim freestyle në për rrugë kështu, e kupton? E pata me Rri lirshëm, mos e vrit me, rri kështu lirshëm. Po, lirshëm jam, s'jam më fare. E provova. Tani mheci apo jo është për ta thënë publiku, jo, unë nuk e them dot që mheci, ose nuk e them dot që mund ta rri. E kupton, se edhe mund mos ta rri. Dhe dëgjojmë një këngë pak më vonë, domethënë këngën më të bukur që ke bërë për momentin, dhe dëgjojmë pak më vonë. Por tani sa theti i vit, okej, i vit, kjo domethënë ke bërë këngë profesionale apo këngë si janë këngët, me studio profesionale apo jo? Po, me studio, tamam. Shumë mirë. Po tani support, si je në supportin? Supportin e rreth parë shoqënisë, këngëtarëve, të artistëve, atë kanë mbështet deri diku? Supportin e shoqërisë e kam pas tërkohën. Po, shumë mirë. Se supportin e artistave nuk e kam dash ndonjëherë. E kupton? Nuk e ke Okej, nuk e ke dash të shkuar, po e tanishme dhe ardhshme, a do e duash supportin e artistëve? Momentalisht jo. Me një artist flasëm, që flas në Instagram, me Tyson Flow, nuk e di e njeh apo jo, unë mund ta njoh njerëzit. E njoh. Vetëm me atë flas, me Tyson Flow, por realisht nuk i kam kërkuar ndonjëherë për të më suportuar. Shumë mirë, ai është këngëtar i mirë, është nga Kosova. Po, unë kam respekt. Po kur e kuptove që kur e kuptove që do të hyj këtij botës hip-hopit dhe rapit? Kur e kuptove? Fiks tamam. Moment kur kisha shkruar 10 tekste. Po kur? Para sa vitesh? Para i viti? Po, para një viti, kam nis çdo gjë, valla, para një viti.
çdo gjë ka qenë para një viti. Po. Po kështu si E e. la ca kohë, e nisa e la ca kohë pauzë, kështu gjërat ndodhen, Ç'a ndodhi? mërzia e to fillova prap. E A fillova njeh prap muzikën muzikën. e njot. E fillova prap muzikën, por që Okej. nuk kam ta lëm më. Po nëse Fix, okej. Mirë të vëlla, unë e bëj muzikën për qef se kështu du unë. Okej, po si e për shembull me je i gatshëm ti ysh tani më thuj tani ti e te rapi hip hopi te kush pjesi çfarë zhanri fix që do mos gaboj. O vëlla, unë kam bërë shumë muzika, hip hop. Jo, po ta ka muhabetin, çfarë lloj fix, çfarë zhanri, te rap hip hop, thank you kush po të çon këto po ti çon ty giftet, bravo, se po din ti. Unë jam te underground. Underground. Okej, po agresive? Me kuptimin agresive qysh bëri fati dis Lencit, aka atit stresi. Qesh e lali mëse. Sa të forë. Jo, di pse qeshe se thamu Lencit. Por, disë shumë i bukur unë e gjova, por është egzageruar me çara. Shumë çara nga rob. Disë me çara nga rob, më Jo, po mirë, po s'ka probleme, bur. Bëj tani, domethënë ti jo do të thoya këtë, ai bën ball për shembull, se ti je ti popi dhe rap, jo bë. Tani unë si nga eksperienca që kam, po i hyre hip hopi dhe rapi do t'jesh dhe agresiv, i gatshëm për pasoja që thot Unikatili. Tu ta kam nuk gjohet mirë, lëvizë pak telefonin. Bravo. Jo, mirë, po vjen në herë kështu me gjithmonë i gatshëm thot Danili. Okej. Sheve flasin shokët e tu këtu, thonë jash i gatshëm. Fol dhe ti shok. Po këta e din o vlla që unë jam i gatshëm. Ore ma thuj se janë 80 veta tu dëgju. I gatshëm vlla, po dis nuk bëj. Kush më bën, mos se kam hyrë për mos çar këtu. E ke parasysh kam hyrë. Jo për çaj, jo, po ore, tani gjo, ka dise që e thot dhe Majku ai i Kosovës ka thënë me një intervistë që të bësh dis, nuk do të thot shash nga rap nga familja. Dis është kultura e hip hopit. Tani mos u trem nga diset. Pikërisht pra unë prandaj ta thash këtë. Po, s'ka problem. Familja se të shanë dhe një 5 vjeçare, kupton? Mirë, ajo është gjë tjetër. Po tani pak më vonë mund bësh në një kështu tip freestyle live, si e me këndimin live. Je i gatshëm? Ishte fantastike. Që kam këtu, po. Okej, po tani më thuj pak, a është e vështirë me hec moshë tënde, me aq support sa ke, si është? Na jep në një kështu, në një shembull, në një kuptimin, na trego pak. Jo shembull, na trego. Tani. Unë vlla, fillim njerë kur i futesh është të merr. Kur them të merr sepse muzikën për shkak si futbolli, që kur e los për herë të parë, thon njerëzit nuk thon gjë, kurse muzikë shpreh emocionet. Shpreh gjën që ndjen. Kështu e mendoj, kështu do e them. Duhet shprehës. Po. Del për shembull, mund po të marrim supozim, del ti. Po. Edhe ti paragjykon muzikën që unë bëj. Në fillim them, janë fillim vetëm shok të ke që të rinë krap. E kupton? Po e kuptoj, bravo thënë çuna ti, po. Ashtu është. Njerëzit në rrugë, kush del xhirot paragjykojnë, bën kështu unë, domethënë kur u futa këtij muhabeti unë nuk di. Kur u futa këtij muhabeti. Po pse ndodh kjo? Po Shqipëri. Shumë janë. Po ideja është jo ashtu është, e vërtet kanë komplekse thënë çunat. Po jo, ti e di pse ka ndodhur kjo te ty? Ta shpjegoj unë, sepse ti domethënë ti je i rrugës edhe del edhe në fytyrë, e publikon të gjithë rrjetet sociale dhe të shohin edhe rrugë, edhe është fillimi
Edhe thënë shiky. Ndërsa Finim, se po marrim rast Finimi, Fati, edhe shumë reper tjerë janë bërë viral, po nuk dalin rrugë. A kupton? Ky është ndryshimi midis një reperi real street. Jo për të bëj qefin ty, po të marr shembull ty, po kështu është. Si, kupton? Se po kjo i ndodh gjithë, do të them. Okej, unë nuk po them që më ka ndodhur vetëm mua, i ka ndodhur shumë njerëzve, po jam tip Po gjithsesi ti bravo, domethënë ti nuk bi, domethënë ti e ke nda mendë hysh kësaj fushë. Jam po vllai, kupton tani kur pi cigare për herë të parë mësohesh duke e pirë pastaj. Po. Kupton, edhe unë jam mësuar me llafet e këtyre, nuk bën mu përshtypje çfarë thon njerëzit për mua. Okej, e lëm këtë. Gjithsesi do thotë që ti ke vullnet për të, apo ke edhe mbështetje. Edhe unë po t'jap mbështetje deri diku. Po. Kam gjuj këngë. Si e ka e kënga bukur që ke bërë story ti, ma thuj? Via. Pa pra, pse thu ti s'bëjt disu, si tip disja e? Apo s'është dis? Via? Ti ka vet. Ç'u pi, po pi drog tani? E se bëjmë shaka. Kush mjef e di. Jo, mos pi një djema se... Kjo djema është kënga e Denos. Deno Gangsteri. Gjohet mirë? Ky është Top G-a që po kënon tani? Me adresën ati jam. Ah, okay, bravo thuj Top G-s. Kjo rima më pëlqeu, po e dhije. Hajde këtu dinjer, hajde. Via. Po të pres ty. Edhe kishte bukë kjo e qeshmja e Gjokrit. Kujt i ka vajt mendje kjo, thoni sa gani. Via, ama këtë për për heqat. Kandidati e të rrug me automat. Për të tipa që të dini në sakat. Dhe repura e vëtoni ja i qartë. Dhe kur heti shumë hapi pesha. Shqit ty, edhe ty mor varga. Edhe kur e ti në rrug mu për menja s'fita. Dhe në ri peshka qenë, kur se ti ri barë bo shumë kriti. Për këta i valis, kun me nuk ja punoj, edhe t'vi që me ti. Ishu ti sa i pit, edhe sot jo resi. Kamikaz vampir për me doj lështi. A ke pa atentate tre viktima, shumë i smur për këtë vet edhe e për kohë. A ke pa atentate 3 viktima? I pas je këpu 3 vete, dhe më thënë. Deklarat. Deklarat me spon. Thot Dena bëbë na futin burg. Jo, Lali, jo, çdo gjë është show, o spaku, është show, është reper. Është reper boti, dhe më thënë. Bravo, edhe producentje Pascal Qa. Më pëlqen. Profesionale si këngë, shumë mirë, bravo. Edhe Danieli. Edhe bravo Deno. Deno, po me, do më thënë, nga jeti e Deno? Nga Lushnja.
Tani, se s'po them ti je i dyti mas Klevi se jeni shumë aty. Nuk po të seleksionoj çfarë vendi je ti. Pa ofendu çunat e tjerë. Jo, ta ka muhabetin, bravo, domethënë ç'a po i diet, kaloj mirë se mos kene i keq kuptim me Klevin ti. Jo, pa. Okej, pra po të le vend dytë, pra, okej. Fase doje vendin e parë, thash u mërzit kë. Po, okej, ç'a mendimi ke për, domethënë, Klevin, se e ke patriot? On top. Shpresoj, domethënë, avash, mbështesi dhe Klevi, jo. Por mos u mërzit kuptimin, çdo gjë ka shkallën e vet, e ke parasysh? Çdo gjë valla, prandaj s'mërzitem. Po pra, kuptoj çik gjërat se kanë vëre janë ca këngëtar që e marrin shumë e shpejt, i shkruajnë gjithë dhe këngëtarëve aman, mos domethënë merre si këshill pak a shumë që merr avash këtë sport, sepse kanë për shkruajt ata ty vet, jo ti atyre. Tu du të them. Mirë je, po pra je mirë, nuk je keq, bravo, ke edhe mbështetje, shpine ke deri diku, edhe mundohu bësh dhe pak lek, do të kesh dhe lek. Duhet lek. Po i bën. Po pra se domethënë, lek duhet t'i japësh dhe një që se meriton, jo më të producentit edhe ku e di unë, muzika do pak lek, më thënë drejtën. Po ja po i bëjmë avash. Okej, tani kalojmë pak te faza e pyetjeve agresive. Lek, miqësi dhe pushtet, thot Danieli. Lek, miqësi dhe pushtet. Po, bravo, fix. Leku nuk e di unë, po miqësin me sa duket e ka, pushtetin po e krijon, lekun po e bën avash. Po ç'a fanella është ajo, Interit? Që ke interisti e shak? Okej, unë jam milanist. Tani kalojmë pak jo te kuici, kalojmë te, domethënë, te pyetje që ndoshta mund të pëlqejnë pak. Kush mendon ti se është më i fortë nga këta dy? Do t'jap 2 reper. Tani e nisim me këta më viralët. Këtë marrim, ne të marrim. Po, më virali dihet është kush mendon ti Deno midis Noizit dhe Klevios është më i fortë. Më i fortë. Klevioli më i fortë artistikisht. Po artistikisht normal, se tani s'po thamun vrap. Edhe në vrapja kalone i po. Jo artistikisht. Kalone i se ai është rraf rrugëve për 5.000 lekë tjetri. Ai e mriqete. Do që ta shtjellojmë apo ta kalojmë? Pse është Klevio? Po është vlla se i hyri me një stil që shumë njerëz mendon se nuk do ecte. Po. Edhe heci është ky që është sot që është më i paguar në Shqipëri. Edhe është fakt. E din gjithë. Kush është fakti? Tani duk shumë, debatojmë pak. Ku janë faktet? Po, të kuptoj. Tani fakti flet vetë vlla se në koncert e pe vet. Po. Full. Në TikTok vetëm për atë flitet. O vlla, ti mendo vetëm kaq një reper që bën 8 vite burg, këta të tjerë nuk ka bërë asnjëri nga këta. Kush ka bërë burg? Më thuaj një reper që ka bërë burg. Këto kohë, tani flasim. Futet në burg edhe del milioner nga burgu, që burgu të lëm brapa. E kupton? Ai u fut milioner. Okej. Tani ti do të thosh dhe kët. Fal Kleviolit, bëri pak burg Noizi, thuj. E ndihmoi pak dhe Noizin bënte pak burg. Kështu që Noizi plotësoi kushtet e hip-hopit, bëri pak burg. Do thosh ti, por e bëri burg, e futi njëri në burg pa dashje. Okej, tani domethënë, duhet të thoja këtë, se ti edhe moshe re si këngëtar. Noizin
nga që ka qenë shumë viral, e ke pas dëgju, e dëgjoje, apo tani që doli Kle Violi nuk e dëgjon më Noise. Gjithëre, mos ngatrohemi. Jo e dëgjon, po ta kam muhabetin, po, se për dëgjojmë edhe pa dashjen, po ta kam dëgjoj me dashje dhe me bindje për ta po, dëgjuar. po. Nga më i ulti. Shikoj vetë kush është më i ulti, unë nuk flas. Mendoje. Nga i më i ulti deri te ky më i madh, i gjë që gjithë nuk kam komplekse fare. Për asnjë gjë. Nxjerr mund të themi ku ta di unë, po marrim shembull Mato Lalen. Nxjerr muzikë dëgjoj, nxjerr noise dëgjoj. Tani me noisin, me stresin, vëlla jemi rritur se unë kjo mosh jam, ky brez jam. Po. Kur kam vajtur 15 vjeç që merja vesh nga muzika, noisi dhe stresi ka pas qenë në Shqipëri. Kupton që ziheshin, shaheshin. Po. Por, noisi me stresin kam pas qenë. Edhe këto gjoja. Okej. Por tani kemi Klevin do të thosh. Sa vjeç është? 20 vjeç është. Për mu, Klevioli është më i mirë në Shqipëri. Okej, po do lëm, okej. Po. Për Armedin o vlla kam përmend me muzikë. Armedin është nuk e kam nxjerr akoma atë muzikën. Po Armedi o vlla nga artistat e rinj që pëlqen më shumë Armedi është i pari. Okej. Armedi është i pari për kuptimin tim. Nuk e di çfarë thon ta tjerë, jo ky, jo ai, dela i tjetri që rri atje. Po prit, të kalojmë te ky. Po çfarë ka ndodhur me Armedin, që thotë? Armedi o vlla për mua është lart. Tani nuk e di çka ka ndodhur, po për mua është më lart nga të gjithë. Shumë mirë. Love you, thot Armedi. Thank you, thot. Faleminderit për vlerësimin. Bravo Armed. Edhe tani Klevion ti zgjodhe e kemi nxele, e kemi këtë veç. Qëndrojmë pak te ky humsi që ti e deklarove hums midis Klevios, Noisy. Tani Noisy apo stresi? Stresi. Qysh stresi më? Jo, ti e zgjodhe stresin. E fusim nxele stresin në xhep. Noisy apo të rrim pak te territori shqiptar. Noisy apo Dula. Hajde lalje. Dula. Shumë mirë, Dullën e kemi shok ne, edhe e thot bravo Mello që qeshi se na toleron. Dula në xhep. Noisy apo Mato Lalen? Mato? Fol mirë për mua vlla, më kanë ardhur informata nga ca shokët e Matos, kur kanë ardhur te lagja ime. Ka pas fol mirë Mato para 2-3 muaj për mua, nuk e di më kishte dëgjuar, po këta nuk e japin veten që na dëgjojnë neve, kupton? Jo, kam frikë thuj se nuk e di, nuk duan të krijon kështu. Sa i snjef ty ndoshta thotë, "Ore, do na bëjnë ai diski dhe unë s'kam nerva me bot disë ndoshta." Okej, po. Gjithsesi ka vlerësu. Mato ja. Mato nxele, qëndron po humsi. Noisy apo kush është në një shqiptar i fort? Noisy apo Arturi? Arturi? Po Noisy që ka zero shok. Tu janë ato që më pëlqejnë mua vlla tani Turi ka dal, o vlla Noisy është 40 vjeç. Thank you Lali. Po. O vlla Noisy ka shkruajt 20 vjet për rrugën. Repin që njerë... Jo 20, më pak. A ka 20 vjet Noisy në muzikë? E zëm se ka 20. Tani. Noisy ka 20 vjet muzikë. 10 vjet i ka kënduar Noisy për rrugën. Repin që njerëzit e donin. Po. Se pash njerin këtu që tha Noisy për vitin 2016. Ka qenë lart Noisy. Tani Noisy ka bërë lek, i mbarun tekstet e rrugës, se nuk del më Noisy rrugë të zihet me ropë. Noisy të vret me lek, o shok, pagun të vret. Noisy tani këndon për lek, për Ferrari, për kështu, po ç'duan ta gjejnë muzikën e Ferrarit, unë s'kam Ferrari, o shok. Po, bravo. E kupton, unë s'kam Ferrari ta gjej Noisy. Unë i gjej Noisy çunat e natës për shembull. Po. Kur këndon për Ashashin, për rrugën, për shok,
Unë s'kam as 1 milion euro, s'kam as Ferrari, as vit. Tani kotit gjojnë ato? Okej, e marrim dhe këtë si fakt, qëndron deri diku kjo që thot ti, sepse jo, e di ti ndoshta do ta thush pak më kështu. Ai Noizi ka tekste që të shet mend, të shet pordh, që i thonë shumica. Po. Edhe një që se ka, S'kam të ta gjojnë. Kur thot ai për Ferrari, o vlla, se unë s'kam Ferrari dhe një, unë jetoj rrugëve tër ditën. Okej. Tani, kush ishte ky që zgjodhon Arturin e fusim në xhep? Po i majmë mend këto që po të, pastaj do kalojmë këta që ti zgjodhe, dhe i bëjmë këta në versus. Ta të heqim qape Noizin, okej? Sa të heq, ka ngjerë dhe 3 reper. Atëherë, kush është më i mirë? Noizi apo këtë zgjedhim në një edhe. Në një shqiptare djema të Shqipërisë, jo të Kosovës, se Kosova është tjetër nivel. Më thoni tani, ndihmoni pak publiku, bëjmë sa pyetje Denos, Big Basta thot, qa Big Basta burr, aman, rap formaj shqipe Big Basta, ti se njeh ndoshta Big Basta. E njeh Big Basta? Jo, nuk kam gjë. Seriozisht se njeh, se ishte ironike ajo që thashun, se njeh Big Basta? Okej, dhe diskutojmë më vonë Big Bastën, e përshëndesim. Ishte pak kështu që bëra unë, gjoja, po Big Basta ka kontributi i popi shqiptar gjithsesi s'mërzitet ai. Atëre, bravo. Noizi apo Marini? Noizi. Po. Nuk kam respekt për Albanians. Okej, edhe kjo e bukur që theti me demek që Albanians e ngren shumë Marinin edhe se i kanë hyrë dajak dhe i kanë bë dis. Këtë do thush. Po pra, ti do të thonë ti vlerëson armikun e një të forti se e konsideron të fortë atë, a kupton? Këtë do thush. Po vlla, për mendimin tim, unë i respektoj Albanians, i kam gjur tërkon. Po? Janë që dhe pse kam bërë lek, prap flasin për rrugën ata. Okej, po çfarë lidhje ka Albaniansi, e njoh dhe unë, i kam shok atë Starthin, po s'mërzitet ai. E kritikova, unë i thash, tire Starthi, qa kjo këngë me Butrin Timerin, edhe su mërzit Billafi, kështu që s'ka problem. Tani, Noizin pra e putëm xhele, ngeli Marini apo Finemi? Stealth. Tamam. Pare i thëm stealthi unë. Ti e do stilthi. Se po lexoj komentet. Marini apo Finemi, kush është më i fort? Marini. Në më thëmë ti thu Marini a rrë Finemin. Po flasë që shumë për artë, o vla, jo për daja për rrugë. Nuk ka, gjok këtu se të marrë unë përsi për çdo gjë, a kupton? Ti e di që unë sy live me njerëz, po kush në live me mu, kjo që thëmë unë është pjesë e misionit tim, kështu që po dali Finemi apo Marini, vim të shkruaj mu që do lloj gjë, mos e vrit me janë. Okej, Marini. Okej, tani e mbyllim me kaq me shqiptarët. Okej, bravo, më pëlqen këtë zgjedhjet e tua se i bëre pak lëmsh. Do të thotë që jo më mirë kështu. Gatrova çik. Por jo, e di pse më pëlqen që zgjodhe Marinin. Sepse Marini sado që the edhe ti respekt për Marini është i fortë, në thënë drejtën. Unë e kam kritiku, po është këngëtar i fortë. Ka shumë talent, pavarësisht se kopjon Pop Smoke. Po pra, edhe bravo, zgjodhe Marinin, në fund fare, zgjodhe Marinin. Tani, kalojmë pak te faza e bashkëpunimeve. Ti si je kështu, je i gatshëm për bashkëpunime? Jo, fare the, se nuk gjova. Varet. Varet me kë? Okej. Tani ti do të thush ti me kë,
mund të them edhe unë me kë, por nga që ti je reper emergjent, e ke parasysh ti ka më shumë. Po. Do për reperat e vjetër, nga këta që kanë 10 vjet apo nga këta të rinj që kanë dalë tani? Të rinj, qëndrojmë te të rinj tjerë, se nuk jam kaq kështu unë që të them o Lali, a do e bësh punim me noizin me, e kupton? Jo, s'ka problem. E thash edhe çfarë me Armedin pëlqen. Me Armedin ka pasur është reper emergjent i ri. Tani, ndoshta se shumica s'kuptojnë mu, por reper emergjent e djema është uazuar nga Italia, është kuptimin pozitiv, se ndoshta thoni emergjent kështu e që sa për të kalu radhën, jo, është gabim. Reper emergjent është një reper o Deno, që sundon edhe të mëdhenjt, hyn fuqishëm, kjo është ideja, okay? Po pra, se ndoshta thënë se kuptojnë, ndoshta shumica thënë, po. Kjo prandaj e përdor. Edhe më pëlqen si fjalë. Me Armedin, okay. Tani, por un kam dhe një kështu, mendimi im do ishte që të trazoj edhe pak ujëra, sepse Shqipëri ka shumë këngëtar, më thon drejtën, dhe është pak treg i vështirë. Këshilla ime do ishte mundohu, jo 100%, po mundohu dhe të fusesh pak kunja, të fusesh pak dajak, po e them dajak. Kupton? Sepse nuk të lejnë të mëdhenjt me hec. Stresi dhe noizi kishin bërë histori para ca ditësh, harrojeni ju këngëtarët e rinj, të hecni kisha thënë. Nuk e di e ke parë storin që hodha, po ja ktheva. Ja ktheve. 4-5 vjet ka i bosi që ka vdekur muzikë. Tash. Ashtu, a? Nuk e di e pe apo jo, po nuk e lash shumë 10 minuta e lash. Jo, s'ka rëndësi, thuje këtu publike, se unë e kam pa, po Do më thënë që stresi thot, ju artistat e rinj nuk hecni dot, po nuk e lam ne. Tani, ai ka 4-5 vjet që ka vdekur o vlla, tani unë s'di çfarë them, atë po e degenerojnë, kush reper i ri hyn muzikë, degeneron atë. I pari fare që njerëzve reperave të rinj i veten trup për degenerim në reperit madh është për stresin. Dhe mirë kanë. po pse ndodh kjo? Ai bën kështu, kur do të hedhin një muzikë të re ai, flet karliqe nga goja, se folëm keq. Flet budalliqe. Po. Më thënë tjetë në vëmendje për muzikën kur ta hedhit minesme. Në shqilloj tani të futem unë këtu të shaj nga ropë në njerin unë, pse do hedh nesër i muzikën dhe t'jem krye fjalë për TikTok. Okej, po të ndihmoj për që the. Domethënë ai ç'a bën hype, domethënë krijon pak marketing të pisët, edhe të nesër nxjerr këngën. Për hershme, sa do të hedhin një muzikë të re, del flet 2 ditë budalliqe nga goja, Po. edhe hedh muzikën pastaj i vetëm muzika 1 milion views. Okej. Tani, di pse, ndoshta ai di pse bën këtë, sepse ai ka thënë që ka ca kohë që ai ka thënë kështu që unë jam i vetmi këngëtar që s'paguaj lek ose nuk blej views. Edhe ai që ti bëj zmetin viewsve, bën këtë gjë, nuk pagun, po pagun në mënyrë tjetër. Që ti dali llafi vet, po thuti, bën këtë gjë. Po pra, që të kapi atë shifër që po kapin tjerë, është i detyruar ta bëj këtë gjë. Tani, kam i pyetje, cili mendon ti se nga këngëtarët shqiptar ka kontribu shumë te hip-hopi dhe rapi me që jemi te kjo fusha? Që ka kontribuar. Po. Kur vlla pa dorash, ka se unë zezës nuk i them dot e bashkë. Që ka kontribuar për rap në Shqipëri, unë dhe pse me shumë artistëve e eliminova është noise. Flasim hap. Po. Dhe unë zezës nuk e kupton, është një gjë që sa do të mundohem mund ta shmang njerëzit e dinë se po na ndjekin. S'ka problem, valla, ti thuj çfarë. Kush të gjithë që janë këtu, vlla, gjithë me noise janë rrit. Mbase jo të gjithë, Jo të gjithë. 90%, po 90% nga 100% që janë rritur me noise. Okej, domethënë ti thu ka kontribu noizi. Po du të dish që të rritesh me një person, me një këngëtar që është për momentin viraz dhe thot që ka kontribu në herë, po s'ka, po e marrë mirë qenë.
Nuk po të kundërshtoj, e di pse. Sepse po, domethënë, nga që je këngëtar i ri, edhe është mendimi jot. Nuk du të them tani se i bi sigur unë po t'imponoj, e kupton? Se po lexoj këto komente të komunikativit. Ne po flasim për repera shqiptar vlla. E kupton, nuk ka lidhje, mos u mërzit, s'ka problem. Le të thojnë ata. Ti po jo ta ka muhabetin sepse ngatrohen pak këto gjërat. Për shembull Kosova, Shqipëri. Ai për shembull Deno është rritmë muzikë vetëm territorin shqiptar, kështu që nuk ka lidhje unikatili në Shqipëri. Kur ai nuk është ritmë unikatili, ai ka vlerësi maksimal, po do të thotë që me demek duhet se s'ban ta përmendi. Shqiptari, jo Shqipëri, shqiptari, unikatili ka kontribuar më shumë. Qa më shumë, qa më shumë, ai Noizis ka kontribuar fare shqiptarire. S'ka sot me Noizis. Ka kontribuar unikatili, vlla. Okej. Ore s'bëhet fjalë më, s'bëhet fjalë. Nuk diskutohet kjo gjë. Okej, ta lem, marroj pyetja, i minut. Tani do havim debat, marroj pyetja kush kanë kontribuar. Tani do diskutojmë pak për trevat. Noizi nuk ka kontribuar fare në hip hop dhe rap, për mendimin tim. Po jo, s'bëhet fjalë që mendimi im. Sepse Noizi është rrit me Getoar Selimin, është i frymzu nga Getoari. Getoari është armik unikatilit, kush fiton? Unikatili. Kupton çfarë do të them? Kështu që neve më përpara s'kemi pas radio, shumë YouTube, edhe s'na vinte pak kultura hip hopit kosovar, por mundoheshim vetëm nga Top Festi, ti ngjoheshim për shembull MC Mimo, Viagra, gjitha tingullit çka kanë qenë, e kupton? Gjithsesi, që është punëtor është këngëtar punëtor. Po mirë, pra të bëj pyetje kështu unë ty tani, teknike. Pyetje teknike do të thotë kush nga këta këngëtar që përmendëm ne, po desh shto edhe tjerë. Është më i forti për freestyle. Për freestyle, realisht që më pëlqen, edhe në rap, edhe në muzikë që bën, edhe në kështu, ti harrove ta përmendesh ato, nuk kuptoj si doli nga mendja ty. Po. Bravo, po pra, s'ka problem. Unë prandaj thash, ma kujtoni, ndihmoni pak. Varrosi. Po. Okej, për dise të më thënë, nuk je i gatshëm për dise, po thoja. Problem interneti e bë. Ka nëse a gjojmë tani. Po, tani po. Po, këtyre, po i bëre dis dalin pastaj e të thonë që jo filloj vetej. Kupton? Okej. Edhe kjo. Prandaj nuk jam. Po mirë, edhe Klevjo. Se vravi meni shumë. Si këngëtar. Po vlla, unë se vras mendjen vetëm thujti mu ku do t'i bëj disë dal unë e shaj ti doj zemrën. Po jo më s'ka lidhje, nuk duan askënd. Atë që ti bësh, po. Tani po nëse s'do merresh me muzikë, çfarë do bëje? Ku do gjeje veten? Do punoj ashtu që është punoj tani. Po tani që jo, nuk e lem. Po tani që i bën të dyja, je më mirë? Nice. E di pse pra, se ti shprehesh me këngën, apo? Shpreh profesion. Po. Jo dha aq drejt për drejt, se ma kanë të rejq veshin, e kam bërë një muzikë, o vlla. Jam shprehu drejt për drejt me një farë mënyrë e spionova veten. Bravo, po jo spionova, jo, se kja fjale keqe, po. Më pëlqen kjo gjë se, jo që i ke, si ta shpjegojnë, e bukur si ide kjo që thu, por mos ki shumë hall, sepse gjithë paka shumë tregojnë shumë gjëra dhe nuk i gjen gjë. Mello, 1 minutë lutem, fal për ndërprerjen, në 1 minutë. Po.
I Kajt është i Shqipërisë, është nga Shqipëria mesme. Jo, nga zona Myzeqes, nga Lushnja. Edhe po. Rregull. Tani kam një pyetje tjetër gangstere. Tani ti me këtë parashikim gangster që ke për veten, ku e sheh veten mas 5 vitesh? Nuk i dihet jetës o valla. Mbas 5 vjetësh. Artistik, jo, mos e bëj kështu e burr. Artistikisht më burr. Artistikisht në sken. I sigurt. I sigurt. Ore në sken po du pak më të kështu, më të bukur përgjigje. Më gangstere. Do jem më i fort i thuj më burr. Po, kush është më gangsteri? Ja ta them unë. Unë mund ta vlerësoj dot veten dhe aktualisht unë e zë më gjithmonë thonë se ngatrohen këta. Unë dhe mund të jem. Po. Unë nuk i them dot vetes jam. Unë të ty të vlerësosh. E kupton? Okej, bravo, bëhet shefi te kjo pjesa, por po t'jap dhe unë një vlerësim me gjysmë këshille brenda. Unë vlerësoj, por nuk janë gjithë si unë. Edhe këta që s'janë si unë, që janë mos besues me ty, do t'i ysh ndajak me të fol, me thuj, or pederasta, unë do jem më i forti nga gjithë, për këta ta kam llafin unë, që duhet se s'ban t'jesh agresiv me ata që s'dun të mirën paga shumë. Se unë normale, se ke shumë veta si unë, po kjo ishte ideja. Shumë si ty që më vlerësojnë, po kam më shumë se këta që më vlerësojnë që janë kundra. Okej, në rregull. Pa unë ty jam vetëm për një qëllim, që t'i tregoj këtyre që unë do i dal jashtë parashikimeve. Po. Okej, bravo, po kështu prap duam, kështu të du. Okej, tani ti si mendon, do të thënë një vit eksperiencë te muzika, thoti, okej. Tani me aq sa ke vëre ti, shumica e këtyre këngëtarëve që janë pak a shumë viral, që njihen, a mendon se ajo që flasin këta në për këngë është e vërtet me atë në jetën reale që këta bëjnë? A mendon? Muzikë gjë, duke u nis nga vetja. Muzikë jo ç'a thuhet, muzikë janë të vërteta. Se do nuk është unë kam thënë atje ke para atentate 3 viktima në tokë, po si kam lënë unë. Të gjinjanë. Kam shumë kuriozisht. Lërë atë, i vë pjesa. Ta e bëjmë për show. Okej. Mirë ta, po ta zbus. Po e zbusi pak pyetjen pra, sa përqind i kanë të vërteta pra? Sa përqind? Po, nga 1 në 100. Nga 1 në 100. 50% janë të vërteta, ato që thonë. Okej, në rregull. Tani, marr sikur ma bëre këtë pyetje, kësaj pyetje t'ia dash përgjigjen, e mendova sikur ma bëre mua këtë si pyetje. e rril, po ç'ke. Okej, në rregull. E morë edhe për përgjigje, po ta kthem përgjigje edhe ti i tillje. Okej, tani e bukur do ishte tani që të kënoje një pjesë live. Po jo tani kur të kesh brenda 5 minutash, a mund të bësh një kështu live, një improvizim në një pjesë këngës, ta kesh qefi live, se po më thënë shumë veta të kënoj një live, të kënoj ose atë pjesën që kënove. Qofse je gangster, të bëj një muzikë që s'e kanë. Bravo, prit tani. Se ti që ke si puna me. Qofse i aftë, se unë freestyle i thëm një që e kryon moment. Jo, në moment. Okej, freestyle ku ti thot ti më? Okej, një më të bukur. Okej, po pra një të momentit. Unë po të vë një muzikë, e kam 4 minuta, është pa dal.
Po? Ta sqarojmë, nuk e kam dhënë në mas një vend as YouTube as nuk është fare si muzikë. Unë do ta vë tani. Okej. E kja që të paranojen, dhe pak paranojen është 4 minuta. Duket se s'ta kam nisë plot. Ja 1 sekond. Po. Prit. Ta nisë tani. Shpirit jam, freestyle. E erdi. Ja. S'ka probleme për pas skenat. Thoni ju s'ka problem, thjesht mos shani, mos bëni dhe se duhen dhe kritika me thënë drejtën. Po, bravo Albania, do bëj. Deno gangsteri. Griezer. Po e molo. Griezer do ta ngrihet. A gjohet. Kapeni skri rekord bëjni lirik syore. Akrobat, afagjat, Rambo qafën krejt dukat me zi pres me miliz dur që t'largohem sa më gjatë. Veteran për hip-hop ose baba. E se boj parashikimin kush nga neve do fitoj. E sa për gangsterat repit e di jetën ja kom zi. Arti im gelet ma gjit, kurse repi histori. Fjalla ngelet e veçan sa e flas për industri. Kena koka infamoze ju ullë gjithë dhe 1 nga 1. E kam kingu londines, kam qyterin Elbasan me dashnoren stewardess. E kam shokun në Belgjik që ka shok një eskimes. Joni në Itali, Milano e ka shokun japonez. Zero shata irlandez, kam skorpion nga Amerika dhe kallashi vietnamez. Kerrin Durrës Maserati me shofer filipinez. Drog dealeri është kinez, ta i kapi frika thellë qunat mut porrin në spata e më kejt se Taliban me vrap ju ndjekim nga mrapa i quesh nga benzin dur. Grizer, se dolini qëra mrapa. Da dile kur bie nata e kuptut nuk jemi t'njejt ju hala po ju man baba personazh nuk doja tisha po qik bëj kurve se kurva tasha daja krupe si me qen feroni t'shaba. E për pari si e tredi edhe bitin si e kap producentin kam shkallu. Ta barbona m'pantullu Qëpta me i zë shamat dhe e marrë për oblikim nëse nuk ju lësa kat. Paranoj e shkujta tekstin, paranoja m'dite nat. Paranoj bëj veprimet, paranoja do ju kap. Dhe artista pa provoj, kur i kam drejt fandezur si avion po fluturoj. E shkuj tekstin gjysmore, mikrofon e praktikoj. Në për video vrasim, presim ju ta merni. Kam përqishme e ju sjepni kur vlerësim. Snajperistit e taraca emri ngelet anonim. Kur da qiro me kamora shkoj e marr një vërtetim. Vet besimi ju do thyet kur për para net ju vim. Marr me ri qa kom kalu, kur kursuri publikova ju dhe në qumë bëm shifrin tu. Kam vet vjeq shofen traksuj që s'kesim lëhu tu. Që revogën vylle gojen të duhet bëni që muzika pak ju duhet e t'ja u shkeli edhe në rrug ju përshëndes. Femra që këm bashkëpunim, amatore e pashpres. Nuk kam qera personale, ama duhet ndroj adres. Më s'pon dijet kar thellën dashuri veç muzik melankolike sot ajo m'ka përmani. Ëndra boksit ngelen zemër këte unë e kam di që fmi. Se ke thënë që ëndra ime është që t'jem jetoj. Po ne pys nuk jemi t'jejt, ëndër tash ma jen sirtar. Nuk mund t'jetë si ty laskar, je i vogël pa provoj. Dhe për shokët cili qartë, kus kam konkurent repera, ama rrug kam kundër shtar. Nëse kus do repovoja, këtë do kishim shokun ke më pjellë se vetja edhe veti e flizim. Karbunari me mafioza, bata lidje në Argentin. Tërka tap metamorfoza, sa e repi po manin. Që me rep me mu marr. Ju traton kur jeni varë, shoqa jote ripa fjallë, sa e në tekste unë ju varë. Po ajo e di mës miri kush nga ne të dy e star. Njoni thot e no bëndoj, tjetri thot nuk po jam varë. Karën syve të publiku që unë rep jam magjistar. Dhe me tekst ju kam di mu, a jëm psycho from lushnjar. Unë frëmzim nuk marr nga gjejqi, do me thënë jam i papar. Dhe e them hapur pak. Shoje për Armedit, shojëm bëj matematik. DSG-ja alergjik, faraoni rinë e Egjipt. Unë jam si Armedi lale, alergjik për patetik. Për këtë gjithas deklarat, se sa bëni ju 10 hapa, unë i bëj veç me një hap. 3 lëvizjet bëj shamak, jam patroni komandant. Qoje për 2 melo tani, do vede këtë tjetrën e kam panzjerë, është quhet skandal, si muzikë. Do e ve këtu tani. Po edhe kjo kishte sa dise më burr, pse thotë s'bën dise? Basha, Per Rolani.
Ferës, dis Ferës shkret. Jo, po jemi live. Gjoj këta melo. Fati, okay. Jepi. Bravo Deno, shumë mirë. Demo kjo, demo. Edhe s'poni mos do. Lëviz I blindur se rutina ma do. Përfundoj prap të lagja tu pive qka do. Heci qdo dit se po m'thon avanco. Po ti sjep për këtë sport ku tem shumë e t'vazhdo. Jam humorist aty ku mu ma do. Unë jam tipi që sha ama kur se rëzo. Jam vetja, s'kesin ndrysho. Unë po shes po nuk shite me lek nuk fito. Praktikën e bëj kur t'vi puna aktro. Se rëtur jam I qartë që qëri mos bozo. Kur bëj dis e bëj krejt funeral. Plasim portale Deno për skandal. Ju unë tok se jam pak anormal. Rap komercial edhe stilin brutal. Kur bëj dis e bëj krejt funeral. Plasim portale Deno për skandal. Ju unë tok se jam pak anormal. Rap komercial edhe stilin brutal. Ma shinjester me kota kam ton. Se kë kam unë synim garantoj nuk shpëton. Zisi hije nga mbrapa kur tjet natën vën. E ca tjerë do vim vet se kështu puna e don. Garantoj nuk fiton. Se kam një opcion te un planis dë shton. I am crazy patron. Nëse mi nuk bëndon te dyta mbaron. Ti e ti pres momentin që keq me ju zon. Shka qeni I detit të kohën pa flik. Se qa bona në jet kam fitu me merit. E kam fërri me Nokia dhe vit që me pip. Unë kam staf me legenda 10 vite muziko shok. Kur bëj dis se bëj krejt funeral. Plasim portale Deno për skandal. Ju unë do se jam pak anormal. Rap komercial edhe stili brutal. Kur bëj dis e bëj krejt funeral. Plasim portale Deno për skandal. Ju unë do se jam pak anormal. Rap komercial edhe stili brutal. Mirë. Shumë mirë, bravo, më pëlqen ky entuziazmi jot. Kështu pra duam. Qa ti? Dohen energjik. Po, s'bëhet fjallë gur, tani, prandaj thashun tani që jepi I mesazh këtyre. Po, je I gatshëm për rivalitetet I në rap? Ka ti dojsh zemra, vlla, unë ditë them që unë s'kam gjë me njeri, po pa ti gjë me mu njeri, e di vendin ku rrin, gjithë mjafton të vish këtu ku unë rrin. Po priti minut, o Deno, gjojme, se tani, I minut, tani ti the te I tek si Fero Shabani the? Feronit Shaba, për Feron e kam, ja, po e them live. Po pra, tani, që kujton ti se Fero është kështu Fero që nuk dëgjon? Të dëgjon Fero? Edhe di, o vlla, unë e di që më dëgjon dhe jo më kot ja kam bërë. Jo, ta kam fjalën këtu që the kush, sepse ti në fakt pa I quajm pak si disat me Feron. Tani ti nesër do bëhesh I fort në viral, kështu do hecësh. Ai do ngjej këngën edhe do të kundërpërgjigjet. Tu ta kam fjalën, je I gatshëm. O vlla, unë jo I gatshëm, po ka një fjalë tjetër që është më e fortë se I gatshëm? Po ka, si s'ka. Tani ka edhe me fjalë thjeshta, s'është problem. I pres. Okej, në rregull, shumë mirë. I bënej. Kalmar. Do të shkosh te Meritoni, thënë shumica. Duhet të shkosh te Meritoni. Mos I Johnny shkruaj. Black dash mesazhin, unë e petim duhet storin. Po mos Johnny Black ka marr fund. Meritoni. Johnny Blackun Meritoni e ngriti, kështu që do të shkosh te Meritoni. Ku të shkruaj Meritoni? Jo Billafi, se po thënë shkoj te Meritoni që ta dëgjojnë dhe të Kosovës thënë. Tag Meritonit. Gjani live-in. Po gjithsesi, jo, ideja shumë mirë edhe suksese, më pëlqen këngët, 3 këngë, ajo që ke në YouTube, si ishte, prit, ajo e bukur, si ishte ajo në YouTube? Via, më pëlqen dhe titulli, edhe kjo e para fundit tani ishte shumë e bukur fillimi, kjo 4 minutëshja. Ishte pak e gjatë, do të punosh mirë me atë këngën, kështu edhe producenti, është këngë e vështirë ajo për publikun. Kupton? E shumë e bukur, po nga që është e gjatë ka muhabetin. Sepse e kam prish tregun këta, kam bërë gjithë këngët 2 minuta.
2 minuta o vlla tani. 2 minuta, 2 refren. Po. Tani do të thoya këtë unë, tani ti si mendon si shqiptar që jemi, si mendon për të Shqipëri, duhet bërë marketing apo punë? E prekëm pak shpar, por për i kthem, duhet jetë reale stil, ç'a duhet me hec? Shqipëria vlla njërë duhet nerva. Po. Para. Do nerva, e dyta ato tani. Ka që kanë ecë me marketing, ka që kanë ecë edhe me punë o vlla. Po tamam, ti ç'a mendon ti që fiks? Apo thoj unë për mendimin tim o vlla nuk besoj te marketingu, unë them se duhet punë. Realisht. Okej. Duhet punosh. Mendimi im ky nuk e di. Okej, tani unë them se duhet punosh. Okej, tani da mbyllim me këtë. Qofse ti dhe ishe me veten tënde, nuk po tham i mbyllur, po dhe i bëje monolog vetes. Imi 10-15 sekonda, ç'a di thoje vetes? Lidhje me muzikën. Pyetje e vështirë, jo po. Jo, e kam përgjigjen kokë. Po. Vetes do i thoja dhe i kam thënë që ta kështu. Do t'i thoja vetes që vazhdo se unë e njoh vullnetin tim. Po. E njeh unin tënd personal. I kam thënë vetes vazhdo, edhe unë nuk do dorëzohem, nuk e di, unë si jam dorëzuar kur për asgjë. Çka kam pasur në kokë i kam bërë. Mendim të Zotit i kam bërë, i kam hecur, kam pas që e lash muzikën ca kokë, kam pas qenë me ca njerëz vlla, me ca njerëz negativa që më rrethonin. Shumë mirë, i largove domethënë. Jo i largova. Jo, mi largoi Zoti. Unë jo. Unë kur largun ata unë u mërzita, e kupton? Po, u mërzite. Unë u mërzita kur ata u largun. Po kur e kuptova vlla pasi kohë që e kupton, nuk ishin gjë fare. Po pra bëre masi ata u largun, ti u mërzite se ishe mësuar me ata, i bëre monolog vetes shire, tani jam më mirë, do të thotë që ka gabimi ata, që s'kam hec pak a shumë. Gabimi, okay. Jo gabimi o vlla, po duke u marrë me njerëz që gabuar. Ore, po e pra, nuk po them, po shkaku ishin ata deri diku. E ka i shkak. Jo, do me thënë, unë këte gjë i kam thënë vetes vlla që po unë çka kam pas synim për t'i bërë, i kam bërë. Jo, edhe di bësh. Tani do i bëj me di Zoti, po. Okej, bravo. Shumë mirë. Po i kam thënë vetes, punoj për ditë më aq mundësi sa kam muzikë. Do të punosh akoma më fort. Sepse ai tipi që ka kontribuar në Shqipëri që the ti, është shumë punëtore. Merri personave anën pozitive, kupton? Kjo është pozitive, kjo gjë, ti je punëtor, edhe jo talent, si ai, është pozitive, edhe një talent. Sepse ka talente që nuk janë punëtor. Edhe ti ç'a të bësh, merri pjesën pozitive, domethënë punëtor lukun, ai. Kështu që bravo Deno. Edhe kënaqësi që hyrëm live, do hym prap kur të bëj një kështu, në një podcast edhe fizikisht me jemi përballë. Akoma s'kam kalu te faza, okay? Po. Mirë, pra ishte kënaqësi. Faleminderit. Shumë bravo, seriozisht suksese, domethënë me Ajsa të vlerësoj, edhe di edhe në YouTube këto, di seleksionoj, di shohim gjërat e bukura, edhe të ngjojna. Hidi sepse, jo, do ta thoja edhe këtë hidi sepse ka njerëz, shokët e mi për shembull që nuk kanë pas mundësinë të më dëgjojnë, të më dëgjojnë tani. E kam pas mundësinë që, domethënë s'kam pas mundësi të na ndjekin dhe po më pyesnin çfarë po në YouTube kur do hidhet. E kupton? Bravo, e pash që edhe më pëlqeu ajo, domethënë
jo entuziazmi, po e kishe marrë shumë me kështu sportivitet, edhe kështu duhet. Vetë falat shunëve edhe Producentit producentit. pala nga Melo. Shumë faleminderit, respekt. Respekt.